Ministrja e Kulturës Elva Margariti, e shoqëruar nga specialistët e Institutit të Monumenteve të Kulturës, zhvilloi një takim me rektorin e Universitetit të Arteve Kastriot Çaushi. Vëmendja kryesore e Margaritit ka qenë skena Universitetit të Arteve dhe rikonstruksioni i saj sa më shpejt që të jetë e mundur. Për këtë, profesor Çaushi thotë se është ngritur një grup pune. Ngritur një grup pune që fillon sot dhe ditën e hënë ne do t'i japim detajet. Problemi është që duhet të nxitojmë shpejt, seriozitetin më duk maksimal, si nga ana e Ministrës Kulturës dhe grupit vet dhe nga ana jonë. Për ne është një plagë e hapur, për ne të vjetrit që kemi kaq vite në këtë institucion, sa mirë që përvjen momenti që ndoshta e mbyllim të plagë. Rektori shton se ndërtesat e Universitetit të Arteve janë të amortizuara, por puna nga skena duhet që të nisë më njëherë. Ka projekte imediat, ka dhe projekte më të gjerë. Pra, u fol një herë për atë që dhe më shumë, që është salla, pastaj u fol për rregullimin e ambienteve në të gjithë shkollën, për të krijuar sisteme ngroje, sepse ndërtesat janë thashë të amortizuara dhe vjetra, dhe për laboratorë që i shërbejnë procesin mësimor, sidomos studentëve. Laborator tek drama, tek filmi, tek muzika, edhe tek piktura. Ishte një angazhim total dhe intensiteti i ardhjes 3 herë për një periudhë të shkurtër. Unë shpresoj shumë se do të jetë serioz edhe optimal. Ministria e Kulturës ka inspektuar edhe punimet në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit, të cilat tashmë ndodhen në një fazë kulmore. Prandaj, ajo shpreh bindjen se projekti 1.5 miliard lekëve përfundon në fund të vitit 2019.